është karrierë të madhe. Unë nuk merrem me politiku, them. Unë merrem me qytetari. Dhe për sa kohë ky mendim nuk është i ngulitur qartë në ndërgjegjen e çdo qytetari, atëherë nuk do të kemi rezultat. Prandaj jemi këtu ku jemi. Populli ynë masivisht lëngon nga mungesa e perceptimit të ndërgjegjes qytetare. Ç'duhet të bëjmë për këto? Përpos frikës, e kuptoj që keni frikë. Por nuk lejohet që njerëz që pretendojnë se kanë formim, kulturë, që pretendojnë se janë elitë, ende nuk janë në gjendje të artikulohen qytetarisht me forcë. Thonë që kemi ndërtuar, po e bëjmë Shqiprin lule, po përse njerëzit janë kaq të palumtur, sepse ata kanë një filozofi e cila është shumë shkatruse. Ata ndërtojnë, veprimi tyre është ndërtojnë, por qëllimi është shkatrimi. Ata po ndërtojnë rënimin e njeriu të ri. Sot, diktatura quhet me një emër modern, autokraci, por në përmbajtje kanë të njëjtën gjë, rënimin e njeriu. Të nderuar qytetar, duhet të gjej mënyrën t'i nxjerrim nga zyrat, sepse ata duhet ishin shërbëtorët tanë dhe kanë kaq vite. Do bëhen shumë vite që janë kthyer në persekutorët tanë. Nuk kam protestuar asnjëherë për shtëpinë time, për hallet e mia familjare. Kam protestuar gjithmonë për hallet që takojnë gjithë njerëzve dhe qytetit. Këto duhet fillojmë ta bëjmë të gjithë, sepse nuk mund të jemi më mirë kur fshati digjet. Ky është mentalitet. Sa së zhvon akoma të bëjmë të revolucion në mendjen tonë, të ndryshojmë mundësinë brenda vetes sonë. Nuk janë shërbëtorët tanë që duhet ishin, janë persekutorët tanë, t'i nxjerrim nga zyrat. Qytetarë Tiranës, qendrestar talentës mbrojtjes teatrit, ju keni qenë të parët që keni pa korrupsionin, çfarë masa s'ka shku në bashkinë Tiranë. Keni qenë të parët dhe qëndruat, parët që lajmëruat, e panë dhe tjerë, por nuk vepruan. Ju e bët, po çfarë bëri ai kur dolën aferat më të larta korruptive këtë vend? U zhduk, u largu, u shmang, se s'ka kur ajo të përballet. Çfarë bëri ai kur dolën inceneratori, kur doli gjithë shka kishtë bërë aty? Nuk bëri as mledhje, këshilli bashkiake, ka detyrim ligjor, se s'ka kur ajo të përballet. Çfarë bëri ai kur ju arrestua drejtori përgjithshëm? I kërkum interpelancë me mbi një tretat e votave të qytetarëve. Nuk e bëri, se s'ka kur ajo të përballet. Çfarë bëri kur ju arrestua Marin Lenqato, Redi Molle, drejtor tjerë më tullët? Prap s'ka kur ajo të përballet, largohet. Dhe ka thret që të përballet. Fëmi, gjimnazist, dje me vajza shumë të mirë. Nuk përballet ai. Nuk thret këshillin bashkiak ai që të përballet, se ka frikë. Nuk thret ai as gazetar, as jus ju thret, se ka frikë. Nuk thret as vartësit e vet, drejtorët e vet, se dhe për atyre ka frikë. Tretmitur që se kanë ata për borxh të merren me këtë. Nuk është atyre detyra. Po ky sheshi këtu është plot, plot me burra e gra, me kurajo. Me kurajo për të thënë të vërtetën e me përfaqësues tyre për të thënë të vërtetën. Erion Veliaj, ti je një hajdut. Je një korruptuar. Ti korrupton gjithçka që ke për tall. E rrethosh vetëm të korruptuar. Shihni se çka bën mbrapa jush.